Besoj që për qëto në Prishtinë, vend më të mirë, më të qetë, me gjelbërim nuk ka, veç që kanë premtu edhe këta të komunës, kryetari i komunës Përparim Rama, më së shumti ujrat e zeza. Edhe veç e ka hallakat aty në mas nalti, edhe sen s'është ka bën hiq. Apo po vjen aromun e shës edhe mbas dite kur vi me vrapu e ndjej erën e sidomos kur ka shi. Që sot që ka me pas shiti s'ki pse hen. Po, se ka shumë aromë të pakëndshme. Se e mirë mbajnë që shekositin atje. E mirë mbajnë shumë mirë, e mirë mbajnë normal që edhe qytetarët vendit nuk kanë pak të vedisum. Po, për që ta po Se mos me prit veç këto. Po, mas tepërmi është që ajo që Ujrat e zeza. Ujrat e zeza E sa i tepër. përket mbeturinave që qytetarët po i hudhen, ja, atje e kanë koshin vendosin me i hudh poshtë. Dritojnë. Po pse me pritu kur Pa kanë dhe pse, kosh? që të kallëzojnë që të është. Shumica, se na, unë që jetoj që qëto në lagje, që ma pi, që sa vjet, na e dina edhe, para me ndati, i kanë pru që të ulësët, vend që venet kjo qëto, e që aty, e që aty, e kishin marrë, e kishin vendosën dikun që atje, Ma lorë. ma larg. Që më ka bë përshtypje tani mas shumë të një, këtë pjesën jo, por në tjetrën, e kish marrë.